Ne, këtu shoqërisht sot jemi mbledhur se është ditëlindja e Titit. Ja dhe 100 tjera. Edhe 100 me jetë, me shëndet, me gjitha të mirat. Ne për Titin kemi një dobësi të veçantë, se dhe ai ka një dobësi të veçantë për ne. E këto janë vetëm për të mirat. Titi ta gëzosh edhe 100 e gjithë të mirat. Rofshë e qofshë. Rofshë e dhja. Me gjithë. Çfarë ke? Pashoj një të cilët kemi në hajde. Pashoj një pa kompjuter. Në gjithë. Ja. Dur çogët në ja. Ja, ja, ja. Shikon. Ja. Ja, dupa të ta kapis, të e kam qishë e qo. Që e respektor një që... Në ka 200 kilëse. Një që du ti që e respektor. Po që e dhe kjo respektor të asë të dhe. Gjithashtor pasë. Ja. Ki tani, mori zjarë dhe të gjithë sa janë këtu në qëtë. Po, me shëndet e me të mira, ja, për fatë të mirë, kemi edhe një të brezit parë këtu, se ne jemi brezit tretë edhe kacafiu. E pak për pjetë. Brezit tretë e pak për pjetë. Ja, këzua. U abraço. Faleminderit. Kam dhe këtu një nga miqtë e mi të vjetër dhe të rinj. E mushi. E ti çfarë ke menduar? Titi sot ka ditëlindjen dhe ne prandaj po takohemi me njëri tjetrin. Një urim për Titin. Jetë gjatë dhe i mëshur si ç'është. Faleminderit rrofsh, ke thënë një laf me mend që nëna s'na kish vatur në mend. Po dëgjove çfarë tha? Mori 13 bulla, 14 bulla, 15 bulla. Ka mori edhe ka të çe ka mund, deri këtu tash. Pa ke drejt. Vetëm do të. Po jam isha për çunin, rakë me çaj morë me vez. Pa ti sa po na unë që na unë atë. Lera të mëve. Sa bëj? Mirë dakord, për ti sport që ta marrin vez gjithë. Sa do bëj? Tash ti do të agroni, agroni. Do të dhe për vete unë. Tërë këta. Hajde këzua, Titi, o zoti ma. Në shumë vete që kam dalë. Se mua ti. Tu të pëtëron e shumë. Hajde, zua. Ti që gosë, kam tira i sa për mos njërën. Ndërtoj e gotë dhe kresnik se kënë regull. Hajde, dalë. Shumë e zmerë. Ne i me gjithë gota. Kresniku ka më mirë gotën. Ja, këzua dhe mirë. Edhe mos u në tre mor në ashenësërë. Se ka rezik pasaj gjikunit të dalëm.